edhe sot inshallah na do të përgëzojmë timin i banes. Ku, po, libanez dhe të keni inshallah mas një dhe inshallah pasi që ajo të kompletohet me mobilje e vlatë të tu nuk do të jenë për atyre të cilët do të jenë për kul. Ti nuk je vetëmja, ti je me muslimat edhe muslimat nuk kanë haru të je. Do në zotë inshallah që jetën tonë dhe me këtë e vlatë e vazhdojnë me një lumturi. Kemi donatorin. Të projekte projekteve humanitare dhe vëllezër të dashur, si që shifni, sonë të kemi arme vizitu një motën tonë, se Behar të Saitin, bashkë në ogjën të dashur Abaz Mehmedit, i cili sot ka arme mund që me vizitu këtë motër, edhe mi akshirë halën që ke ka. Motër jo më përndri që është provume, dhe kam betë në sokak ku përkohësisht është me qira në këtë vend. Njëherë ka dalë me një faqë të Facebookut dhe në atë faqë duha të qërë të pasët, kanë ali që t'jam bledin afërsisht 7.000 euro, 6.900 euro afërsisht i ka këto. Dhe nuk ka ali që mi mbledh për banes. Dërsa kjo nuk mund një gjuru sprovave, nuk mund një gjuru qiras, pasi që ato pare që i ka mbledh 6.900 euro. Me i metën për qira edhe për hajë për pije, pas taj prap ka me të mbrug. Me shumë sprova më të rehon e kisha lut motën se behat, vesh shkurt me ka du sprovën që ka halë i saj, e pas taj me vazhdo ne. Unë jam Sebal Saiti, nën e 4 fëmijëve. Alloj, ka dorë më ka zbrovu shumë, edhe vetë jam rritë jetim, pa nëmë, pa babë. Me shumë sakrifica, me shumë problemet më dhoja, te i për kam hikër. Pashtë alloj, prapshti më zbrovoj, me këto 4 fmi jam të rritë vetë, fmitë edhe pashtë lojet jetim qështu, me 100 gazepi jam të rritë. Kam dorë edhe një herë, e di se rënë shumë, me dalë para kamerave, ama nuk kam zgjidhje gjetër. S'kam katë jamaj, nuk kam tërkroje, absolutisht për kërkujna, heqë. I kisha lutë këtë motrat, vlaznit që janë musliman, në këtë mujë më shires, Allah i të mëzoj edhe mu, edhe këto fmi. Mës t'i kisi, një të sprova së kërë i kam pas one. Ju kisha lutë. Kush ka mundësi, Allah ju shpërblet në shala. Ndërfanime që dashër, dhe gjabë me fjallën edhe hoqës Abaz Mehmeti, me i thamë që e motës që ka më një thamë. Fillimisht falenderoj Allahun xhaleshanu ve xhelalu, pastaj dërgoj selavatet me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, pejgamberin e mëshirës, i cili është kujdes për çdo antar të umetit të vet. Dëruar vëllezër, gjendemi ashtu si e tregoi vet Allahu azbiu, edhe kjo motër e ngrohtë dhe shkret. E pam gjendjen e asaj edhe fal Zotit pastaj burave të mirë, muslimanëve të mirë, besimtarëve të mirë, të cilët nuk i harrojnë këto skamlor, nuk i harrojnë këto nevojtar. Na sot kemi ardhur motrën tonë se vahatën ta përgëzojmë inshallah, se mo pe Allahut xhaleshanuhu të kanë bo kabul duat, edhe sot inshallah na do të përgëzojmë timin libanez. Ku, po, libanez dhe da keni inshallah mas njëa dhe inshallah pasi që ajo të kompletohet me mobilje, e vlatë të tu mon nuk do t'jen për atyre të cilët do t'jen për kul. Ti nuk je vetëmja, ti je me muslimat, edhe muslimat nuk kanë haru t'i je. Do në zotë inshallah që jetën tonë dhe me këtë e vlatë e vazhdojnë me një lumëturi. Kemi donatorin një vla për i vlezërve tonë në gjematli për e gjematlive, që donë Mehmet anonim, nuk donë që ti del emni i firmës ti, emni i vetë personal, për atë aj e ka marë përsipër që ti shton krejt mjetet të cëdët do të bëhon shkat për të kompletu vlerën dhe sumën e asaj banesën. Inshallah për shkurt disa ditë, ju inshallah do të kalojnë një objekt. Shtë të di, inshallah, kitë edhe ato dhe ju inshallah, Allah, alhamdulillah. Kipra ishte lafi shumë i dhushëm,
Dus na pe piesa în care tot îți dă și mi ne banesc ne rei cu pe bana mele ne au cu tot timpul mai ne banesc de tot pentru mele ne iar ce sponsor de Shamir de dis pe clasă ce na pe clasă baș la ojă la bază și sigur o piesă că tine simți tot mal ne pentru mele de cameraman în ce n-am diec ce spune proiectul tona zoti lui și mi te banesc rei. Mishë dhafshu, selamun aleikum, falendrojmë Allahun që ne ka mundësu me bo projekte humanitare me qenë afër vëllezërve dhe motrave tona të cilët kanë nevojë. Për hajër u qofë Bajrami, si që premtuam, elhamdulillah, dhe deshte Zotë u realizua shumë lehtë. Ne tash jemi të motra se bahati, ku vetëm se kemi hi për Bajram në banesën e re, ku në emrin tim personal i falendrojmë gjithë banirësat, donatorët të cilët e kanë përkrojë motrën punë se bahati. Falenderoj edhe hoxhën tonë me shkupin Abaz Mehmetin, i cili është shkaku kryesor që kemi motor sot bën në banesë, ku nëpërmjet hoxhës Abaz kanë ardhur donatorët dhe këtë motor e kanë bën me një kulm për një kokë. Andaj, japim fjalën hoxhës tonë të dashur që ta përshëndetë gjithë opinionin dhe më gjerë. Bismillahirrahmanirrahim, elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Hamdi falenderimet i takojnë Allahut, ndërsa salavatet dhe selamet qofshin mbi shpirtin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Të dashurit e mi, vëllezër, motra, musliman, të gjithë ata të cilët qëndruat me neve, të gjithë ata të cilët bënë dua, nësë Allahu Xhelashanu, fillimisht që Allahu agjerimin kabul dhe makbul të vaman gjithëve ja Rabbil Alamin. Pastaj shfrytëzoj rastin gjithëve të vauroj Fitr Bajramin, nësë Allahu Xhelashanu dhe Xhelashanu që të mrim shumë, shumë bajrame në mirësi. Nga mirësi që Allahu Xhelashanu ne ka dhonë, është sot na të jemi bashkë me një motër e cila ka përjetu shumë edhe shumë sprova, po pas ketë sprovave, Allahu Gjellëshanu vë Gjellëshanu, ja ka dashë të mirëm edhe ka nxerën selamet. Gjindemi në një banes që dhurohet nga dëshamir ton, gjematlik ton, që dojnë me mbet anonim, e gëzojnë motrën ton me një banes dy dhomshën me salon, e shtrume me ketë elementet që duhet të posedon një shtëpi, dojnë Zoti Gjellëshanu vë Gjellëshanu që kretë që morën pjesë në këtë aktivitet të khejrit, Allahu i shpërblet me gjenetet më të larta ja Rabbel Alamin. Falenderojmë po ashtu edhe vllahun tonë, Azbir, i cili u bo sebeb shkaktar që ki khejri inshallah të mrije në venin e vetë, nësë Allahu Gjellëshanu që gjithëve që mundohen për musliman, për skamnor, për jetimat, t'i gëzojnë në këto ditët e vështira, Allahu Gjellëshanu hu ja mundsoft ative gjenetet më të larta ja Rabbel Alamin. Atër i hapim fjallën me motrës tonë, se vahatit e cilë ato me publikisht i falenderojnë gjithë ato banirësa që e kam përkrojnë. Edhe unë i falenderoj kitë dirisht sot, shka ka përkrojnë që 2 vjetë, s'ka një hikë të rëpi mu e kitë motra dhe vladik musliman, pashtu edhe shtitë kitë ekipit, kitë shëqnijën e Hoxhës Abaz, që një mund që të nselamet me fëmit e mi, Allah inshallah, ja pof me gjenet, sukur më ka mëzu këtë ditë bajrami mu inshallah, Allah i këzu më këtë dunjo e na dunjo. Krejtë shke kanë kontribu për muë. Pashtu dhe hasbije, si u bose be bashkë me hoqën, Abaz. Allah i qaj është përblit këtëve. Kusht që e ka dhoni dinar për mu? Allah ju këzu, sukur më këtë i këzu mu këtë ditë bajrami. Zotë i me kofë, gjithë mi që dashur, kalohë që sa më mirë, inshallah, shifmi në projekte tjera bashkarisht. Salamu alaikum, rahmetullah.